أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار تبانشم نك الجميع الله أفاندريم për të mirat e tia të shumta dhe të begatshme me të cilat Allahu Dhul Gjelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Allahu ne falëndrojmë që na mundsoi të arrijmë këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allahu ne falëndrojmë që na ndihmoi të kalojmë në agjërim këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allahu ne falëndrojmë që në ndihmoj të kalim në namaznate këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Allahu në farëndrim që në mundësoj të kalim me dua, të kalim me lezim të Kur'anit, të kalim me dhikër, të kalim me sadaka, të kalim me zeqat, të kalim me vizita fare fesnore, të kalim me urdhim të mirë dhe ndalim nga e keqa, ta kalojmë me lloj lloj vepra të mira, se po të mos ishte ndihma dhe përkrahje e Allahut, na këto vepra të mira s'kishmi mujt me i bë. Ashtu sikur se e falëndrojmë Allahun që na ndihmoi në këto vepra të shumta të begatshme të lloj-llojshme, elusim Allahun subhanahu wa taala me përfundimin, me ardhen e përfundimit të më këti mësafiri dhe këtit muaj të bekuar, në i regjistron në regjistrin e veprave të mira dhe të gëzohemi me to ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala. Është shumë rëndë me fol në këtë natë të fundit, që e kalojmë në këtë adhurim që u familiarizuam në te. Adhurim që e dëshmon imanin e muslimanve. Adhurim që e dëshmon respektin dhe Allahu Dhul Gjelal. Adhurim që e ngjall zemrën ton. Adhurim që shëndrohet në energji për të vazhduar këtë rrugë edhe pas Ramazanit. Jo veç besimtari, mërzitën xhamiat e muslimanve, se pas saj natë mos ka namaznatën këto xhamia. Mërzitën sofrat e muslimanve, se pas këti syfiri mos ka syfir tjetër. Mërziten familjet muslimane që mblidheshin në sofrën e iftarit dhe në sofrën e syfirit bashkë. Mërzitet edhe Kurani, që ndoshta mo mas Ramazanit se prekin. Mërzitet edhe toka ku kemi bo sejgjde, se ndoshta pas të Ramazanit si bëjmë sejgjde. Mërzitet edhe qieli, se këto melaqe që kanë zbrit të dhe të fundit, në të fundit, ndoshta më nuk zbresin. Andaj, ja vlenë mu mërzit besimtari, por edhe mishde është e madhe. Aqë sa është mërzia e madhe për largimin e këti musafirit, aqë është edhe mishde e madhe, se krejt këto që mërziten me kalimin e këti musafirit dhe ikjen e ti, janë dëshmitar për ne ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala.
agjërimi jon do të jetë dëshmitar për ne dhe ndërmjetësues për ne. Namazi natës, taravia, do të jetë dëshmitar për ne dhe ndërmjetësues për ne. Leximi i Kur'anit do të jetë dëshmitar për ne dhe ndërmjetësues për ne. Dhikri, duaja, sadakaja, zekati, krejt këto do të jenë dëshmitar të tonë, që kur do të meritojmë ndoshta dënimin me xhehenem, ato do të ndërhyjnë dhe do thënë: "Kadal, o Allah, se ky njeri për ty ka agjëru, ky njeri për ty ka falë namaz, ky njeri për ty ka nejtë pa gjumë të lexu Kur'an, ky njeri për ty ka dhënë sadaka dhe zekat, ky njeri për ty ka bo dua, ky njeri për ty ka bo lloj lloj punë të mirash." Po lere këta veprat e mira, po të dëshmon edhe xhamia ku je falë, edhe sofra ku e ke hangër syfirin, edhe sofra ku e ke hangër iftarin, edhe familja me të cilët e ke ngranë syfirin dhe iftarin, edhe familja që e kam pa vuajtjen dhe vështirësin e agjërimit, por edhe pse ke pas vështirësi dhe vuajtjet e ke vazhdu me agjërim, sa është mërzia e madhe, aq është edhe mbyjtja e madhe. Mirë po, se cili për neve duhet me përashtru një pyetje. Ky mund, ky kontribut që kemi dhonë këtë Ramazan, a nuk ka pranu për Allahu subhanahu wa ta'ala? Po, se mund është më ulov, mund është më raskapit, me met pa uj e pa buk e mu e qëtu, edhe në fund kur gjamës me marrë me veti. Këtë me të djekë, këtë mu bo krejtë Zotin arrujt, nëse se ke bo për Allahun Dhul Gjelal dhe përfitu shpëblimet të Allahut subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu bëjke të vafë qabën dhe bëjke dua e thëjke: Allahumma i gjalni minel muttëkin, o Allah, bënën prej atyre që janë takva. E qëllimi i agjërimit është me nabot takva. E gjemati talebet e ti i theshin në hoq, Abdullah ibn Omeri, alim pe ulemave të sahabeve, i dallum me dituri, i theshin talebet: o hoq, pse veç këtë dua pe e bën në këtë vend të madh, në këtë ibadet të madh, a s'ka dua tjera? Shikoni përgjigje. Thojke, e bëj këtë dua se Allahu në Kur'an ka thonë: innama yataqabbal Allahu min al-muttaqin, Allahi i pranon veprat e atyre që janë takva. E lusë Allahun që të mbon takva e të mbon kabul veprat e mirat mija. Andaj kjo Ramazan në emsoj takva lëkun, e insha Allahu Teala e kemi marrë me veti e bëhet sebeb aj takva lëk që mene e pranu Allahu veprat tona insha Allah. O vlazni, sinceritetin zemrat tona dhe ndjekja rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe insistimi në veprat e mira na bën prej pranuarve të Allahut Dhul Gjelal. Se ka mundësi njeri mu ulodh e mu raskapit, dhe këto shembuj i tregon Allahu në Kur'an, e thot: amiletun nasiba tasla narun hamia, punon edhe lodhet ama bëhet sebeb u djegë në xhehenem. Pse? Ose nuk e ka bërë sinqerisht për Allah, ose nuk e ka bërë si e ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose e ka bërë një ditë edhe dy edhe mo e ka harruar kur se ka bërë. Andaj do të më pas gajle me fundin e këtij mysafirit, që barëm, nëse s'kena ditë me prisë si duhet, barëm ta përcjellim si duhet. Kur të vjen mysafiri, ndoshta nuk ja din vlerën, ndoshta jekon i habitshëm, se ke ditë se çfarë obligime ki, se ke ditë se çfarë mysafirit ka ardhë. E tash e kuptove se fillove me shiu kënaqësinë e ibadetit, agjërimit, namazit, Kur'anit, fillove me ndilë zetin. E tash po të vjen keq pse pososet Ramazani. Gjithashtu
edhe sa ditëve kanë met se zamet. Sot thua, inshallah zgjatë edhe ma shumë. Andaj imam Ibn Tejmija rahimullahu ta'ala dheke, lejsel ibratu bi naksil bidajat, o lakin bi kemarin nihajat, nuk është më rëndësi fillimi i mangët nëse e përsosim fundin e ibadeteve tonë. Nëse kemi nisë me mangësi për të e shiju ibadetin, të e shiju imanin, inshallah baram në fund e përfundojmë ashtu si ka hije një besimtarit, e për cilin këtë mysafir ashtu si kurse e meriton të nderohet kjo mysafir. Nëse dojmë me kuptu se a e kemi shiju këtë Ramazan, a e kemi përjetu si duhet këtë Ramazan, a na i ka bo kabul Allahu këto vepra që kemi bo Ramazan, duhet parashtrim pyetjen dhe të japim përgjigje. Qa kemi marrë për këti Ramazanit me veti? Ramazani mui sabrit, a e kemi marë sabrin me vetje dhe pas Ramazanit? Ramazani mui sinceritetit, a e kemi marë sinceritetin dhe pas Ramazanit? Ramazani mui flijimit, sakrificës, a e kemi marë këtë shpehi edhe pas Ramazanit? Ramazani mui i bujariz dhe fysnikris, a du ta kemi këtë shpehi me vetje dhe pas Ramazanit? Ramazani mui i solidaritetit dhe kujdesit për të tjerët, a do temi të këtë tjilë edhe pas Ramazanit? Ramazani mui i bamirësis dhe i prindërve, a do të kemi me veti këtë sjellë edhe pas Ramazanit? Ramazani mui i Kur'anit, a do të mori me veti këtë edukat edhe pas Ramazanit? Ramazani i kanë vetë vete këto mësime dhe porosi, a thuvall, na kemi marë diçka prej fryteve që na i ka ofru Ramazani edhe pas Ramazanit? Nëse janë bo pjesë për bërëset e tërbijes tonë, edukatës tonë, Ramazani mui i kulturës, moralit, edukatës, mësë mu sha, mësë mu ofendu, mësë mu idhnu shpejt, a i kemi marë me veti këto shprehi edhe pas Ramazanit? Nëse kështu e kemi kuptu Ramazanin dhe kemi leju që këto të bën pjesë për bërëset edukatës tonë, pjesë për bëset kulturës tonë, pjesë për bëset identitetit tonë, atëherë mund të fillojmë që tash t'i gëzohemi Bajramit, që tash mund të fillojmë të gëzohemi edhe pse mërzitemi, pse na ikë Ramazani, pse kemi marrë diçka për Ramazanit me veti. Nëse agjërimi i arshëm ka me qenë Ramazanin e arshëm, nëse namazi i natës i arshëm ka me qenë Ramazanin e arshëm, nëse prekja e mushafit ka me qenë Ramazanin e arshëm, nëse sadakan e arshme ki me dhonë Ramazanin e arshëm, nëse këto punë të mira që i ke bënë këtë mujë do t'i bosh vetëm mujë në arshëm, atër ti se paske kuptu si duhet Ramazanin, e as paske marë kur gjopi Ramazanit, edhe për këpytje sa ki me mujë ti me gëzu ardhën e këti mësafirit dhe për cjellën e këti mësafirit. Andaj, zemre muslimonit mërzitet, kush do qoftë që ja ka mundësu Allahu me ishiju këto momente dhe këto qaste? Ska mundësi zemrë e muslimonit me qenë indiferent, i lëvi zemrë, së mund me qenë rëhat. Kur më na jashtë Ramazanit kina më mledhë në Saban Gjami si në Ramazan? Kur kanë më mushë oborët e gjamiave tona në Saba, si për mushët tash në Ramazan? Mirë, e Zoti i jonë që bëjmë i badet, a veç Ramazan është ta? A i Zotë, a nuk është Zoti jonë edhe jashtë Ramazanit? Edhe në mujtë tjera nuk duhet të bëjmë i badet, a Zotë, a veç me interes me bëjmë i badet, a? Këse kjo ka nëherë, në ashtu me mendu, a thumë si me interes gjinë atashë. Në Ramazan Allah i na e fa, në Ramazan Allah i na mshiran, në Ramazan Allah i bereqet, e unë përbona musliman ma i mirë. E masën e,
S'kam interes shumë se s'ka shumë fitim për elon Ramazanin tjetër. Jo, vllazërin, kjo është matematikë e gabuar me Allahin Dhul Xhelal. Është matematikë që nuk shkon me Allahun Dhul Xhelal, është matematikë e dështuar. Nëse na e kemi Allahun Zot tonin, ai është Zoti joni edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit. Nëse Allahu e shën rahmetin e tij Ramazan, edhe jashtë Ramazanit e shën rahmetin e tij. Nëse Allahu na e bereqet në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit na e bereqet. Normalisht Ramazani e ka shëntrinë e vet, e ka pozitën e vet, padyshim dallohet për 11 muajve tjera. Ama qëllimi i këtij Ramazanit është me na mbush me energji. Është një kurs intenziv i ibadetit. Që ti për një muaj të mushesh me energji, të mushesh me vullnet, të mushesh me fuqi, që të marrë edhe 11 muaj tjera në kom. Mi dhonë gjevap shejtanit, mi dhonë gjevap epshitan, mi dhonë gjevap shejtanave njerës, mi dhonë gjevap mashtrimeve të dunjas. Kjo është qëllimi Ramazanit. Andaj, nëse e shohim se kemi ndryshu, se cili për neve dhe të nalët dhe të menon, që e ka një të keqen njëtën e vetë? Dikush shahat shumë, dikush nënçmon, dikush përgojon, dikush rejnë, dikush mashtron, dikush vjedhë, dikush pinë duhan. Bëjnë, se cili njerë, ka mangësit e veta, nuk kemi me laqe. Ama nëse donë me ditë se atë ka pranu Allahun këtë Ramazan, a je bo kabul të Allahun këtë Ramazan, atëherë shiko se çka lahe me kalimin e këtij Ramazanit, çka lahe pitkëqijave tona. I tha lam tu mir, duke i thon lam tu mir ti muajt madh, këtij musafirit madh, ti thuash lam tu mir edhe rrenës, lam tu mir mashtrimit, lam tu mir vjedhjes, lam tu mir hileve, lam tu mir përgojimit, lam tu mir shpifjeve, lam tu mir fitneve, lam të mirë hidhnimeve, lam të mirë gjunahave të ndryshme që se cili për neve ndoshta mundet me i bo. Atëherë, kjo lam të mirë e Ramazanit, sa është e mërzitshme, bëhat shpres dhanëse, bëhat me që tje vullnet, edhe ti ndryshon edhe bëhësh ma i mirë. Elhamdulillah, Allahu Dhul Xhelal, që ne mundësoj me arritë këtë Ramazan, me kalu në këtë ambient festiv, kuptimin e zgjimit të zemrave të muslimanve në këtë vendin tonë. Edhe lusim Allahun Dhul Xhelal që të ashton dinë edhe imanin këtë qytet tonë, ja Rabbel Alamin. Është myshde për këtë vend, me këtë numër të madhë të rive dhe të rejave që interesohen për këtë dinë dhe për këtë fejë. Në një kohë që sulmet kundër islamit janë të lloj-llojshme pre armiqve të jashtëm dhe pre armiqve të mbrëmshëm. Por, donë Allahu Dhul Xhelal që kjo rini aqa ma shumë mundohet dikush mja të regu të keqe islamin, aqa ma shumë interesohet dhe kapet për këtë fe. E kjo është rezultat i këtyre ibadeteve tona, i këtyre duave tona, i këtyre aktiviteteve të lloj-llojshme. Pa dyshim se këtë mbrëmje të fundit namazit natës, adhurimi ndaj Allahut vazhdon, meriton çdo lavdat, çdo mirënjohje, çdo falëndrim, se cili imam xhamine veç e ka shërbyer xhamatin e tij, se cili hoxh që e ka shërbyer xhamatin e vet me ligjratat e veta, se cili këshill i gjamiës që është kujdes që gjamia me qenë në top form shërbim gjematit të asaj gjamie, gjdo aktivist i cili është munu me manifestue me këpritin e këti musafirit në format e veta, dikush me reklam, dikush me billboard, dikush me iftar, dikush me fletushk, dikush me takvim, dikush me kalendar, dikush me libër, dikush me tren, dikush me Kur'an, dikush me tribun, dikush me aktivitetet e lloj-llojshme, dikush me incizimin e leximit të Kur'anit,
apo ligjeratave, klasimin e tyre në internet, gëzimin e muslimanve anën bon botës ma atë që bëhet aktivitet. Kretë kjo, kretë meriton gjdo lavdat dhe gjdo falendrim dhe gjdo mirë njohje dhe dua sinqerë të Allahu Dhuljelal që Allahu të shpërblen të gjithë ata që në angazhu, që fukaraja në ditën e bajramit me qenë i gëzum, e kam ledhë ndihmën e filanit dhe falanit, e ka bo paket dhe ja ka nda fukaras, dhe është gëzuaj me ketë, meriton falendrim, mirë njohje dhe dua të Allahu Dhuljelal që Allahu të shpërblen të gjithë ata me shpërblimet e vetat të shumëta të begatshme. Meritojnë mirë njohje speciale të gjithë ata që me dinarin e vetë, me sadakan e vetë, me zekatin e vetë, kanë ndihmuar çdo aktivitet hejrit. Kjo xhami, dhe para një vetit ka qenë e vjetër, nuk mu i kemi në zonë 50 veta, ndihma e muslimanve e boni për një vetë në komë, meritojnë falëndrim, mirë njohje dhe duat e Allahu. Po jo vetëm kjo xhami, shumë xhamia tjera që i gëzojnë musliman këtë vend, jam bom me sadakan që e japin ata musliman, që pa dyshim Allahu nuk i haran, dhe Allahu wa këthen të mirën me të mirë. Dhe për këtë shkak, gjde i badet kër t'i vjen fundi, në mëson neve Kur'ani, adhimu shën, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të bëjmë tëuba dhe istighfar. Është interesant, është për të ndalë me mendu, pse namaz namazit, si të asosim namazin, e dinit që është duaja e parë, dhikri parë që e bëjmë, themi estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Kër e sos haqin, në mësën Allah u kërën thumë me afidhu min hajthu e fadha në nasë, u estagfirullah, pas të i bënë të tavafin i fadhas dhe kërkon i fali, Allah dhe thoni estagfirullah. Në namaz nate kër e falim, kur të asosish namazin e natës, thot Allah, wabin ashari, hum jastaghfirun, dhe kur e përfundin namazin e natës, kohën e sifir, thënë estaghfirullah. Ma e madhe se kjo, e dini shaka, Allahu Dhul Gjelal, e mëson për nga meri, sallallahu aleyhi vësallam, kur të shef dominimin e islamin në ftyrën e tokës, dhe hyrën e njerëzve turma ndinë në islam, e mëson me thonë, qka me thonë? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana ghaffara innahu kana tawwaba. Kur të vjen ndihma Allahut dhe fitore dhe të futen njerëzit në islam turma grupe, atëherë ti lavdro dhe falëndro Zotin tan dhe kërko falje prej tij se ai është që pranon pendimin tan. Njerin ma të mirë, njerin ma punëtor, njerin ma të sjellshëm, njerin ma të pastër, ma devotshëm, ma adhurues, e mësoj që kur ta përfundon misionin e vetë, me thonë, estagfirullahu atubu ilejh. Edhe neve, me përfundimin e këtyre angazhimeve, ibadeteve, aktiviteteve, themi estagfirullahu, o Allah, njerëz jemi, kemi dashtë mirë me bo, jemi mundu knasin tane me fitu, jemi përpjek që të afrohemi me ibadetet tonat e ti, po pasi që jemi njerëz muj me gabu, muj me rëshit, muj mës mi bo të amam si duhet, ama nëse kemi bo gabim, rahmetjet është i madhë, nëse kemi rëshit, ti si shikon në gabimet e vogla tona, ti jaj që i falë, edhe ai që i plotëson, edhe ai që i shton, ja Rabbel Alemin. Shka dhe që themi, pak është me thonë. Inshallah Allahu në i pranon, në shton dinin dhe imanin, në i udhëzon të partë tonë, i udhëzon rinin tonë, djemë dhe vajza tona, po Allah këti vendi, këti populli, shëj bereqetet e tuja, ndihmoj këtë popull me varfnin e ti që ka, ndihmoj këtë popull me udhëhest e këtë që i ka, ndihmoj këtë popull me dushmant e këtë që i ka, o Allah në nëzër faqë bardë nga kjo dunja, në bëndë sinqert në ibadetet tona,
O Allah, hoxhallar ton, udhëzoj, bëni punëtor për këtë din dhe për këtë iman, bëni sebeb i bashkimit muslimanve, jo të përçarjes e tyre. O Allah, pastroj niyetet e tyre. O Allah, jepi diturit të dobishme dhe veprat mira. O Allah, nimojnë punë të hejri dhe të mira, jepu sabër, bëni trima dhe të guzimshëm për hejri dhe të vërtet. O Allah, shoqëroja gjematin hoxhallarve të mirë, bëni hoxhin e mirë me gjemat të madhë dhe të mirë. O Allah, mundësoj që edhe gjematin me ndjek rrugën hoxhallarve të mirë dhe me qenë ushtartë e tyre që i ndihmojnë dhe i përkrahin punë të mira. O Allah, ne i pranë adhurimet tona, duat tona, lodhjet tona, raskapitjet tona. O Allah, ne i bën kabul djerset e tona që kemi djersu namazet për ty. O Allah, ne i bën kabul lotet e tona që kemi derdh nga shpresa në rahmetin tënd. O Allah, në pranot e ti, në gëzom me këto punë të mira që kemi boditën kur takohem me ti. Wallahu alam. Wa sallahum ala Muhammedin wa akhir davana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعانيت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا وأبصارنا وأسماعنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا اللهم
أسكننا في جناتك، اللهم أسكننا في جناتك يا رحمن يا رحيم، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم لا تحكم علينا بعدلك يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك رحمتك، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك وحب كل عمل يقربنا إلى رحمتك وحب كل عمل يقربنا إلى جنتك يا رحمن يا رحيم. لا تردنا خائبين يا رحمن يا رحيم، يا من تنزل إلى السماء الدنيا فتقول لعبيدك هل من طالب فأستجيب له، اللهم فاستجب لنا، اللهم فاستجب لنا، اللهم ها نحن قائمين مذنبين مذنونين، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إن لم ترحمنا من الذي سيرحمنا؟ يا من تنزل إلى السماء الدنيا تغمضنا برحمتك، اللهم تغمضنا برحمتك، إنك ولي ذلك والقادر عليه. ها نحن قائمين، ها نحن مذنبين، ها نحن مذنونين، ها نحن مرجون، ها نحن مرجون إلى رحمتك، ها نحن مرجون إلى مغفرتك، ها نحن مرجون إلى قبول دعواتنا، فتقبل دعواتنا يا رحمن يا رحيم. اللهم تغمضنا برحمتك، اللهم ارحمنا واغفر لنا واعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا من الذي سيرحمنا يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم إنهم مظلومون، اللهم إنهم مطرودون، اللهم إنهم مقتولون، ولكنهم إخواننا المسلمين محتاجين إلى رحمتك، محتاجين إلى عزتك، محتاجين إلى نصرك. اللهم أعزهم، اللهم انصرهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم سدد رميهم، وانصرهم على أعدائنا أعداءك الدين يا رحمن يا رحيم. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية
وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم زيننا بزينة القرآن، اللهم زيننا بزينة القرآن، اللهم اجعلنا من الذين يتلون كتابك ويطبقون أوامرك يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. فاستجب على دعواتنا، فاستجب على دعواتنا، لا تردنا خائبين، لا تردنا خائبين يا رحمن يا جواد يا كريم، لا تردنا خائبين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.